Një rast skandaloz në lidhje me cilësinë e mishit ka konstatuar një prej ekspertëve në vendin tonë. Alban Zusi thotë se përpara se të merrej nisma që të mos therrej më në rrugë dhe të mbylleshin qindra thertore pa kushte higjienosanitare, me qindra pronar të tyre nuk ishin marrë për të kontrolluar apo vaksinuar kafshët e tyre asnjëherë veterinerët. U mbyllën mbi 100 sa pika therrjet në harkun e 2 muajve nga Ministria e Bujqësisë dhe AKU-ja, të cilat ishin një turp i vërtet, të cilat nuk kishin parë një herë vetëm me veterinar, megjithatë ato therrnin çdo ditë. Dhe madje problemi që u raportua në një takim që u bë në AKU me gjithë drejtuesit e thertoreve ishte skandaloz. Një muaj mbasi kishte filluar aksioni, pra ishte diku mesi muajit nëntor, thertoret, këto që kishin ngelur dhe që plotësonin kushtet e tjerë dhe që u ishte shtuar puna, vazhdonin të raportonin mungesën e veterinerit zyrtar pranë tyre. Zusi zbulon dhe një tjetër skandal kur thotë se një kryetar bashkie që s'preferon të thotë emrin në vend të veterinerit kishte punësuar dikë tjetër. Në një bashki këtu rreth rrotull Tiranës, pozicionin e veterinerit e kishte zënë shoferi i kryetarit bashkisë. Pra s'kishte fare veteriner. Kjo ndodhte në kushtet kur me ligj shërbimin pranë thertoreve e mbulonte shërbimi veterinar pranë bashkisë. Po në këto kushte pasigurie ushqimore, një shembull të mirë ka dhënë Bashkia e Tiranës, që prej 2 muajsh ka hapur thertoren e parë publike duke mundësuar tregtimin e mishit të kontrolluar dhe brenda standardeve.